piqta edhe relax te vitin tjetër. Shkues ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News, fillimisht një përmbledhje shkurtër e lajmeve. Kryeparlamentari Kadri Veseli i dërgoi letër ambasadores amerikane në OKB, Nikki Haley, duke i shprehur mirënjohje për deklaratën e saj të fuqishme për mbështetjen e dhënë për antarësimin e plotë të Kosovës në OKB. Kryeparlamentari Veseli e ka siguruar ambasadoren amerikane se Republika e Kosovës do të vazhdojë punën në rrugën e integrimeve në organizata ndërkombëtare dhe është krenare për miqësinë e përjetshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasadori amerikan në OKB, Nikki Haley, ka deklaruar ditë më parë se Republika e Kosovës e ka vendin e saj në Kombet e Bashkuara. Kryetari AK-s Ramush Radina i vendosi që të bëj padi për shpifje dhe fyrje ndaj listës serbe, e cila e cilësoi atë si krimin e lufte. Avokati i Radinajt Arjanit Koci tha se Ramush Radinaj dëshiron që çështjet dhe deklarimet me dimension shpifës dhe fyjes të dalin prej fushës politike dhe të zhvendosen ku e kanë vendin në gjykatë. Sipas avokatit Koci, ky shtet duhet dhe do të funksionojë mbi bazën e kushtetutës dhe ligjeve të Republikës Kosovës. 30 ditë para burgimi u caktuan nga gjykata dy të dyshuarve për krimin e djeshëm në mesditë në Pej, kur nga të shtënat me armë një person vdiq ndërsa një tjetër u plagos. Dy të dyshuarit, babë e bir, janë arrestuar dje pas dite. I vrari është Ibrahim Neziri, 56 vjeçar, nga fshati Zahaq, ndërsa i plagosri është djali i tij, 27 vjeçar, gjendja shëndetësore e cilit është stabile. Një aksident i rënd trafiku ndodhi afër Kaçanikut, në cilin humbën jetën 3 persona, ndërsa u lënduan 1. Në këtë aksident u përfshi 1 vetur dhe 1 kamion. Rreth orës 13:30, si pasojë një aksidenti të ndodhur ndërmjet kamionit transportues dhe një veture, kanë vdekur 3 persona. Burimet e televizionit ton thonë se 3 personat që kanë vdekur në këtë aksident janë nga familia Idrizi nga Ferizaj. Çifti bashkëshortor, burri 65 vjeçar, gruaja 60 vjeçare dhe djali i tyre 38 vjeçar. Zëdhënësi i policisë rajonale në Ferizaj, Agim Gashi, duke mos dashur të jap detaje për këtë aksident, tha se 3 personat që kanë vdekur gjendeshin në vetur, ndërsa shoferi i kamionit po trajtohet në spital. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 13:21 minuta, në vështirësi fatit ndërliç këtu. Ka bërë pjesë një kamion transportus dhe një vetore udhëtarëve. Dhe sa bërë shkurtimisht të ju njoftohet se 3 persona kanë humbur jetën, të cilën e ka konstatuar dhe mjeku kujdestar që ka shtetë në gjarës, ndërsa vozici i kamionit transportues është ndërku fillimisht në Ferizaj dhe tani për në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Për shkaqet e këtij aksidenti, zëdhënësi i policisë rajonale nga Ferizaj, Agim Gashi, tha se do të bëhen të ditura pasi të kryhet ekspertiza. Për shkaqe mund të flasim pak më vonë, pasi të kryhet disa veprime policore dhe prokurorët. Si shkaqe çfarë ka? Pasi të kryhet ekspertiza, ju lutem mund të mos vërtet të tjera. Thuhet se aksidenti është shkaktuar nga se kamioni e ka ndruar shiritin e rrugës dhe e ka goditur veturen, e cila ishte duke shkuar në drejtim të Prishtinës, ndërsa kamioni me targat e Kosovës ishte duke shkuar në drejtim të Shkupit. Edhe këto ditë po vlen debati për kufirin Kosovë-Mali-Zi, qarkullojnë të dhëna krejt të ndryshme të përkrasve dhe të kundërshtarve të marrëveshjes për vijën kufitare ndërshtetërore. Edhe pushteti me bashkëmendimtar edhe opozita me mbështetës së saj, vjemisht po paraqesin qëndrimet e tyre të kundërta. Të dy palët pretendojnë se kanë argumentet të qëndrueshme. Sidoqoftë, fati marrëveshjes për kufirin me Malin e Zi do të përcaktohet në kuvendin e Kosovës. Është pikpyetje se kur saktësisht qeveria do ta çojë në kuvend këtë marrëveshje për votim nga deputetët. Ka pasur paralajmërim të mundësisë që kjo të bëhet në fillim të marsit, por mbase përfundimisht do të dihet ditëve të ardhshme.
Kryeministri Isa Mustafa sërish nuk kurseu kritikat në adresë të kundërshtarëve të marrëveshjes së përvjen kufitare me Malin e Zi, duke aluduar në grupin e ekspertëve i cili një ditë më parë publikoi të dhëna se Mali i Zi fiton në 70.44 kilometra katror. Kryeministri Mustafa tha se me çfarë të drejtë disa palavragji dhe zhurmagji që argumentin më të madhe kanë të qesin me dorë dhe të shkundin letra të pavlera, po na maltretojnë në emër të shkencës dhe ekspertëve të pavarur. Kreu i qeverisë së Kosovës tha se komuna e Pejës, ajo e Stogut, Deçanit dhe Junikut që kufizohen me Malin e Zi, konfirmojnë se nuk kanë humbur asnjë pjesë të territorit të tyre. Theksoi se Kosova nuk ka humbur territor në shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi. Kryeministri Mustafa po ashtu tha se qytetarët e Kosovës duhet të lëvizin lirshëm në vendet e Shëngenit dhe se askush nuk ka të drejtë të pengojë këtë proces as për interesa politike e as materiale. Lidhur me këtë deklarat, deputeti LDK-s dhe profesori universitari gjeografisë Shpejtim Bulliçi, pjesë e grupit e ekspertëve të pavarur për demarkacionin me Malin e Zi, tha shkurt se nuk ka kohë të merret me deklaratat të kryeministrit Isa Mustafa, duke shtuar se po punojnë. Deputeti AK-s Daut Radinaj tha se kurdo që qeveria ta sjellë në kuvend marrëveshjen për kufirin me Malin e Zi, ajo do të dështoj. Në emisionin Argument Plus të Radio Televizionit 21 theksoi se janë më shumë deputet kundër kësaj marrëveshje sesa për ratifikimin e saj. Veçojmë pjesë të intervistës realizuar nga Besiana Krasniqi. Zëdhënësi Komisionit për matjen e territorit të Kosovës, Tomor Qela, tha se Kosova ka 10.905.25 kilometra katror, e jo 10.908 kilometra katror. Si pas ti, po e citoj, është vrejtur se ka një ndryshim të vogël të sipërfaqes në zonën DBLD që ka minus, zonën e Reselicës që ka minus të sipërfaqes dhe zonën e Dmicës që ka rritje të sipërfaqes. E gjithë kjo është në pjesën e segmentit të kufirit mes Kosovës dhe Maqedonisë, jo në pjesën e kufirit mes Kosovës dhe Malit. Si e shpjegoni këtë? Çka do thotë kjo? Shqyqoni vetë fakti kur e thiri president dhe në të koja jaga një komision ndërkombëtar, njëni pej personave cilë ishte, dhe më thonë antari këti komisioni, ka qenë edhe në demarkimin me Malin, me Maqedoninë. Ndërsa këta vetë sot që po ankohen, që pas ka pas humbjen ka pjesa e Maqedoninë, dhe më thonë, ku ishin në të ko? Qa kanë bo? E qashtja tjetër është që kja vlenë bilës shpresoj që edhe hetuesia do të ndëgjanë këtë fjallë temen. Kompania e Tomor Qeles e ka asistu komisionin tash të funit qeveritarë për matjen e territorit. Cila është kjo kompania? Nuk e di me emnin, le ta lypin ata që janë të interesum, por këto lodra, do me thonë, poplën nuk do të janë, edhe deputet tash e kanë ndorë. Qeveritarë tanë e kanë bojët vetën, ata është mirë mikëshyrë punë të veta, presidenti e ka kryt vetën, është mirë mikëshyrë punë të veta, ata është e kanë rolin deputet. Deputet e Parlamentit Kosovës nuk besojnë në këto komisione ose në këto verdikte që fare këta i ofrojnë sot, sepse ne i konsiderojnë që këto e në vetëm lodra. Një fakt i pa më ushëm është që kula është kufini edhe zhlepi është kufini. Zhdo verzion tjetër është i pa pranushëm edhe do të kundërshtohet nga të gjitha format e mëshme. Po sot deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës, profesori universitari gjeografisë Shpejtim Bulliçi, tha se Mali i Zi pas aprovimit të demarkacionit me në kuvendin e Kosovës do t'i rritet si përfaqja për 70.44 kilometra katror. Çka do thotë kjo? Çuditshme është, domethënë, Kosova nuk po zvoglohet dhe Mali i Zi po rritet. Domethënë kjo është dëshmia më e mirë se si është e mundshme të rrit Mali i Zi përderisa për shkak Kosova nuk po zvogloj. Edhe ta po më duket që komisioni qeveritar i yni ka hekuros bjesht me këto matje. Dhe me thoni ka matë bjesht edhe të naltë edhe të poshtë, se nuk e di atërqysh, nuk po përputën këto informata. Ndërka që qeveria ka paralajmëruar se do ta procedoj në kuvendin e Kosovës këtë marrëveshje në fillim të muajit mars. Si do të veproni ju si deputet të AK-s? E keni diskutuar këto ditë, thatë më herët se do ta kundërshtoni në çdo formë, në çdo mënyrë ratifikimin e kësaj marrëveshje. Kundërshtimi do të jetë legal në kuptimin e veprimeve. Do të thotë nuk nën kupton kjo në gjitha format, unë jam aktor politik dhe jam deputet, po e kemi të diellën, e kemi një takim të jashtëzakonshëm Këshillit Drejtues në Aleancë ku do të marrin pjesë edhe deputet, edhe do të shqyrtohet mundësia se cilat do të jenë format e kundërshtimit. Natyrisht se do të ketë protesta, natyrisht se do të ketë kundërshtim edhe në kuvend, edhe besoj shumë që edhe populli i Kosovës do të jap mesazhin e vetë tet deputet, sepse edhe herë përsëriti deputet e kanë tash në dorë. Çfarë do që votojnë deputet duhet të jetë përgjegjësia e tyre pa presione,
sepse në formën që është të ju lujt kjo lojt, me thonë është e pandeshme. I thuhet deputetve në gjitha tendencat e shantazheve ekzistojnë mi deputet që mi dhonë votën për. Por unë besoj shumë që deputet kredibil cilë të kanë kundërshtu tash e 18 muj, asë një arsye të vetme nuk e kanë që me në rumenën sëtë. Për kundërazi, ata do t'jenë heroj të Kosovës në rast se e vazhdojnë qëndrimin e ty në parimor për ta kundërshtu këtë marveshje. Sepse shumë thuhet që opozita ka pengu. Nuk është e vërtet. Opozita në kuveni ka 37 deputet. Asë një ma shumë. Koalicioni i ka 86 deputet. Pse nuk i kanë votat? Për shkak se është marveshje dëmshme, për shkak se ka deputet përgjegjshëm në parlamentin e Kosovës. Në të dyja subjekte. Nuk isha thonë këtu PDK ose LDK. Po të dyja subjektet politike kanë deputet edhe profesional që njohin këtë fushë shumë mirë edhe që janë shumë kundër. Për shembull, Liçi nuk është në Alianc, ose Shaj Muja, ose Najda Sani, ose shumë deputet tjerë, mos ju vini me emën. Besa Gaxheri për shembull, ose por ata që vinë nga territori Dugaxhinit duhet ta kenë, domethënë, të qartë se është një gabim fatal edhe ta harrojnë Dugaxhinin me shkumë lyp vota më. Po, dhe nga kontaktet, zotja Radinaj, me deputetet e koalicionit qeverisës, a keni parë ditëve të fundit luhatje të qëndrimit të tyre dhe a jeni të bindur sa në fakt sa vota i ka aktualisht koalicioni dhe a i ka votat po që se do të hidhte në fillim të muajt mars në kuvend për të votuar? Ma shumë deputet janë kundër se sa janë për, më thonë përqinje, edhe të siguroj që gjysma... Edhe ata që nuk janë deklaruar publikisht, deri më tash? Ma shumë janë kundër. Shumë ma shumë janë kundër. Më thonë, në rast që e qesim kush është kundër, dalin ma shumë se sa kush u për. Për këtë arsye edhe me... Dhe kjo i bje që edhe po të silët në kuvend, nuk do të mund të kaloj. Kur do që e bim, ka mërzu. Edhe me një shtator, po të ishim votim, voda u konë kunder, e kanë pa shumë mirë edhe vetë kryeministri për shtadhe u të rekë. Për ndryshet, më thonë, deputet janë shumic kunder. Po, dhe a ka koordinim me pjesën tjetër të opozitës se si do të veprohet në kuvend, përmendet se ju do të vendosni të djelen për hapat e ju e si akë. Ka pasur kontakte këtë dit me dhe vendosjen? Unë si ma shumë e tem, ma shumë në thonë kjo është bëhatë shefa grupe parlamentare. Por gjithësëse, në thonë do të kemi koordinim që në edha shto, në thonë në vetë vendosjen kemi dalimin do shta tema o tjera, por në kuvendin e Kosovës permanent, në thonë jemi koordinu veprime. Prindrit e aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari u përcaktuan që ekspertë të mjekësisë ligjore të Zvicrës të jetojnë rastin e vdekjes së djalit të tyre në paraburgim në Prizren. Thanë se besojnë në punën e pavarë të ekspertëve zvicran. Në seancën e jashtëzakonshme për rastin e vdekjes së Astrid Deharit, deputetet e kuvendit me 20 dhjetor të vitit 2016 kishin miratuar rezolutën e propozuar nga PDK-ja dhe LDK-ja, në të cilën ndër të tjera thuaj se pasi familja Dehari nuk pajtohet me rezultatet e ekspertizës së institucioneve vendore, mund të kërkojnë ekspertizë të pavarur nga çdo vend i Bashkimit Evropian ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe qeveria të i heqë të gjitha shpenzimet. Dy prindrit e aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari, Gjemile e Avni Dehari, thanë se tashme i kanë caktuar ekspert nga qendra universitare e mjekësisë ligjore në Zvicër, që do të merren me rastin e vdekjes së djalit të tyre Astrid Deharit. Arsyeja është se kemi jetu në 19 vjet atje, kemi miq shumë, pse nuk i kemi besu thash këtyne, arsyeja është e para vdekja Elnorit, e dyta është vdekja Astridit që kanë dalë me deklarata shumë të ndryshme. Veç e të zyrtarët e tonë, si Nexhmi Krasniqi, si ky Syl Hoxha, Syl Hoxha unë mujë me thonë se nënë për vrasjen e Astridit, është përbly prej Prizrenit, është tërheqë tash në Prishtinë, ka marë post matë nartë. Jemi përcaktuar që të angazhojmë ekspertët dhe hetuësit në kontakt të qendrës universitare mjekësisë ligjore të pjesës franceze në Zvicër. Për këtë, unë kam qenë personalisht dhe kam kontaktuar me zyrtarë e kësa qendre. Për ne e venë shumë e qartë se është vrasja. Mi përmi që kuvendi i Republikës Kosovës kërkon në e mundësën e le jepë, ka marrë një vendim që angazhohen e le ekspert ndërkontar, gjëtu zhërojnë e le ata le që shofin. Por nëna Astrid Dehari, Gjemile Dehari, tha se nëse edhe ekspert e pavarur të Zvicrës konstatojnë se Astrid Dehari ishte vetvrarë në qendrën e paraburgimit në Prizren, faktet e tyre do t'i pranojnë si të tilla. Juridikisht, po shpirtnisht, kuptohet se jo.
Unë kisha kërku për aty në edhe njëherë në dalin dhe të sqerojnë rastin, shkaj kanë godjali tonë burë. E kanë marë student i vitit fundit mjekësis dhe dhe dy provimi i ka pasë, paska dalë, paska gjujtë kuvend që së është e vërtetë. Avokati i familjes Dehari, Tom Gashi, tha se javën e ardhshme do të bëj kërkesë zyrtare në institucionet përkatëse të Kosovës për angazhimin e menjëhershëm të ekipit e eksperteve nga Zvitra. Dhe tani është çështje e kuvendit, e qeverisë dhe ministrisë së drejtësisë që t'i përmbahen zotimeve të tyre, premtimeve të tyre, se në momentin që familja Dehari do të përgjedhë në institut për hetime dhe ekspertizat pavarura, ata do t'i kryjnë të gjitha, do t'i bëjnë të gjitha pagesat. Në raportin e obduksionit të mjekësisë ligjore të Kosovës, thuhet se indjeri Astrid Dehari ishte vetvrar. Astrid Dehari ndroi jetë me 5 nëntor të vitit që lan pas në qendrën e paraburgimit në Prizren. E dhënë e publikuar në gazetën online Insideri se 84 deputetë të Kuvendit të Kosovës kanë arë me leje hapi diskutim të gjerë ndër qytetar në radhë të parë në rrjetet sociale. Mbizot ruan komentet se ishte e parësueshme, deri sa edhe absurde që numra që i madhi përfaqësuesve të zgjedhur të popullit të kenë armë. Institucionet e sigurisë nuk e përgënjeshtruan këtë informacion, por ç'është e vërteta as nuk e mohuan. Informacionet e publikuara se deputet të Kuvendit të Kosovës bartin armë nga njohësit e sigurisë shihet si një gjë e panevojshme. Nëse ndonjë deputet ndihet i rrezikuar, do të duhej të kërkonte siguri nga policia e Kosovës. Profesori universitari i sigurisë Avni Islami tha se nëse ndonjë deputet ndihet i rrezikuar, do të duhej të kërkonte siguri nga policia e Kosovës. Si lajm, këj mendoj se tregon një pasiguri ndaj deputetve. Pse kjo ka ndodhë, është vërtet shqetësuese. Deputetët tonë jenë deputet të zedhur të popullit të Kosovës, dhe se natyrisht përshka këtë pozitave tyre si përfasus të popullit, mendoj se nuk është dashur fare që t'jenë të armatosur apo t'kenë arme. Nëse vërtet dikush nga përfasuset e popullit, konkretisht deputetet, do t'ishte indirë i rrezikuar, atëherë janë vetë organet e sigurisë, pra konkretisht policia e Kosovës, e cila do t'i merrte apo do t'i ndërmerrte hapat e nevojshme për sigurimin e jetës dhe trupit të tyre. Për mendimin tim, ky numër aq i madh i armëve me leje, e që unë presupozoj se mund t'i kenë edhe brenda parlamentit të Kosovës, është e panevojshme dhe është krejt absurde. Në Komisionin e Punëve të Brendshme dhe Sigurisë thonë se deputetët e Kuvendit të Kosovës nuk ndihen të rrezikuar. Antari këtij komisioni nga radhët e LDK-s Nureddin Bishi thotë se bartja e armëve nga deputetët është e panevojshme. Është e panevojshme që deputetët për shkak se nuk kanë kurfa kërcënimi, kurfa nevojë për diçka tillë, ndërsa për aktivitete të tjera, sikur zgjuetia, shejtaria, edhe qoftë edhe këto aktivitete të tjera që do ndikosh shumë. Shkon qëjtari me anë vetë personale, është që që ti mi, po anë mbajtja dhe anë bartja do të pak tjetë e kuvizuar, në kuptim se ajo nëzitë shqecim të qytetarët edhe është e panevojshme. Fakti se shumica e deputetëve të Kuvendit të Kosovës janë të armatosur, për antarin e Komisionit të Legislacionit Armen Zemajn nuk përbëndo një fakt shqecues. Thotë se kjo çështje është reguluar me leqë. Nuk ka të bëjmë këtu me pozicione politike, sigurisht është diçka që është personale dhe kushdo që pajiset për armbajtje, është i takon dispozitave ligjore cilët e përcaktojnë mënyrën qoftë për armbajtje apo edhe posedim të armbajtjes si që është sankcionuar me ligjë. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme refuzuan të ofrojnë të dhëna për zyrtarët shtetror që kanë leje për bartje të armëve. Thanë se të gjithë ata që kanë armë me leje i kanë plotësuar kushtet. Në policinë ndërkaq bëjnë të ditur se brenda vitit konfiskojnë afërsisht rreth 1300 armë dhe mbi 25.000 lloje municioni. Në vitin që lan pas janë sekuestruar dikon 1292 armë. Ndërsa sa i përket municionit, kryesisht municioni është në shifër paksa më të larta, sepse bëhet fjalë për municione të kalibrave apo llojeve të ndryshme, ku dikon mbi 14.090, në fakt 25.820 municione të kalibrave të ndryshëm.
dhe si rezultati punës dhe angazhimeve të policisë Kosovës për veprat ndryshme penale, duke përfshirë edhe rastet që kanë bënë me konfiskimin e armëve, mund të them që dikon janë arrestuar mbi 14.000 persona apo 14.093 persona. Të gjithë shtetasit e Kosovës, sipas ligjit për armët, mund të pajisën me armë për gjueti apo me armë të shkurtra për t'i mbajtur në shtëpi. Por, për bartjen e armës, personi duhet të jeti rrezikuar ose të ketë qarkullim vjetor mbi 30.000 euro. Ndodhe që nuk ndodhe në këta hapsirë tonën, sa që herëherë më kritikët thonë se nuk ka gjë që mund t'i habis. Por, me gjithë këtë, një paradoks të lëgoj hapur. Është fjala për vjedhjen e pacientëve në qendrën klinike universitare të Kosovës. Pacientët në hall edhe me sëmundjen, edhe në shënjestër të hajnave të paskrupullt. Regji e Mushicës para një viti i u vodh kuleta me të holla dhe dokumente nga qanta, gjatë pritjes për kontroll në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Më konë dhe me thonë të e bo kontrol, kom pas me bo analizat, dhe dhe me thonë ma kam vjetë kulejtën gjatë kohës, kërë në kom pas me dërgëzu ID-në qëm studente edhe letër njoftimin. Dhe me thonë ka qenë krejt 3 minuta punë, kërë në e kom vrejtë që nuk e kom kulejtën. Në atë moment veç kërë kom dasht, mi shti prapë dhe me thonë dokumenta në kulejtë, kulejta nuk u konë. Vetëm në 2 muajt e partë të këti viti, në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, ndodhen 3 vjedhjet e pacientëve. Keqbërësit ose hojnat e cilët kanë keqpërdorë, ata gjithë mund përshqyzojnë rastin kër është grumbo dhe pacient ku janë të frekuentu ma shumë. Ata shti një gati si kur pacient, po ata janë keqbërës. Kështu që kemi pras 3 raste mërënatë në 2 mujve janarë shkurt, ne me njëherë si të në njëftojnë, pacientat në me njëherë marim masa. E njëftojnë zyrtarin e IT-s. Zyrtari IT-s me njëherë si lënë në kamera dhe bënë rikëthimin e filmit o për të nëgjizimit. Me njëherë njëftojnë polici. Si të njëftojnë polici, policia kur s'ka nëzitu gjithë më një orë në ku. Regji e Mushica thot se me gjithë se policia i ka par incizimet e kamerave, deri më tash nuk ka bërë asgjë për zgjidhjen e këti rasti. Tregun këta të stafit mjekësis që ka kamera edhe me njëherë në qatë ku e kom lajmëru policin, nuk kanë ndërmarë kur gjë, dhe me thonë ka qenë loj formaliteti hapja deklaratës, e gjithë procedura ka qenë veç formalitet, edhe sot asaj dite nuk është bërë kur gjë për atë kulejtëm. Rastet e vjedhjeve të pacientëve ka edhe në qendrën klinike universitare të Kosovës. Gjitha pjesë nuk e na kamera, mirë për fluksi jo shumë i malë i njerëzve gjatë kontrolës në përambëllonëta specialistike, mund ndohet që ka ndo një mundohen me shti duart në përgje, pa mirë për ne kena sigurimi në gjdo pik të rojës në përambëllonëta. Ndër pacient ka pak nacësi për këtë dukurisht qëtësuese. Shumë bile, që shumë, se une një 30 vjetë kom punu që të tashem penzion, e që e di, kërë bëshën të guzhmat e njerëzve, besa, kërë këshëshëm s'ka atle. Veni ma i ndishë më orë të për pacientë më ndullë asë katastrofë. Po është për që di në atë moment që i bjen me anë ati për atë sene, kërë është të luftu me një smurja me një diqka. To jo një diqka të atashmet, këqia, që ka ndodhin. Dy ditë radha zetë të nëtuam të bisedoj me zëdhënësit e policisë në Prishtinë, Agron Borovci dhe Floria Ahmeti, por me gjithë premtimet telefonike, nuk gjetën kohë të flasin para kamere. Dy materiale partijake, kryetari Nismës për Kosovë Fatmir Limaj, tha në trevjetorin e themelimit të kësaj partije se udhëhecit e shtetit po e rrezikojnë Kosovën për interesa personale. Theksoj se Nisma nuk do të lejoj të bëhen pazare me shtetin e Kosovës. Kosova ka mbetë si vend pazot, pa drejtus. Fyhet, përçmohet atë dhejur, luhet me vendin të orë. Shkohet, bisedohet pas një kusht me gjelatin tërë. Janë qindra mira njerës që andë nuk din për fatin e tyre, e ata pufën në Bruxelles, pa posër as një kusht. Ndaj atyre që i shkaktuar ka shdhim dhe vundja atë dhe tërë. Për shka do të madhë me në kje qeverisje për këto 4 vite? Asociacionin, gjikatën speciale, demokracionin, për të gjyra do të madhë.
të gjitha të dëmshme e në kundërshtim me interesat e Kosovës. O Zotë, se çfarë energjie kanë këta njerëz kundër vendit tyre. Kur të vini këtu, bëhen si djalli para qytetarëve të vetë. Kur dalin jashtë me gjelatin e ulin kokën si qengje. Sot vogël bëhen kur shkojnë atje, ndërsa kur vinë këtu rrahin gjyks, e shojnë cilin maspari me dhënu ma tepër, e bën shumë. Të tillët janë ata që vendin vetën e qesin para dy e tyre. Kosova është në rrezik, dhe këta ma nuk është problemi ke qeverisjes, këta janë thynë e kërcënim për të vendin tërë. Këta fatin e Kosovës se kanë lidhë me fatin e tyre individual. Dhe në gatshëm Kosovë dhe interesat e Kosovës në çdo kohë, në çdo moment i parën pazar, vetëm për të shfëtuar vetën e tyre. E ne nuk do të lejojmë. As kur të parë pazar me Republikën e Kosovës. Edita Tahiri uri zgjodh kryetare partisë Alternativa Demokratike e Kosovës, tha se ADK-ja mbështet fuqishëm krimin e ushtrisë së Kosovës dhe marrveshjen për kufirin me malin e zi. Alternativa Demokratike e Kosovës është modeli etikës në qeverisje, ka dhënë kontribut të veçantë për pavarësinë e Kosovës dhe do të vazhdojë të punojë në ndërtimin e shtetit. Kështu tha kryetarja e rizgjedhur e Alternativës Demokratike të Kosovës, Edita Tahiri. Kemi arritur të bëjmë ADK-n forcë për demokracinë, forcë për integrimet euroatlantike të shtetit tonë, sepse ne besojmë dhe punojmë të gjithë për ardhmërin euroatlantike të Republikës Kosovës. Qëllimi jonë është që të zgjidhim çështjen e papunësisë dhe të mbajmë rinin në Kosovë dhe mos të shohim pra situata kur ata shikojnë jashtë vendit. Kryetarja e Alternativës Demokratike të Kosovës, Edita Tahiri, ta se mbështet fuqishëm krijimin e ushtrisë së Kosovës dhe marrveshjen për kufirin me malin e zi. ADK mbështet krijimin e ushtrisë së Republikës Kosovës dhe transformimin e forcave të sigurisë në forcat mbrojtje të Kosovës. Po ashtu, ADK mbështet demarkacionin e kufirit me malin e zi, ndërko që ju e dini që kjo lidhet drejt për së drejti me liberalizimin e vizave dhe ne pra mendojmë që qytetarët tanë duhet ta marrin të drejtën për të lëvizur të lirë në Evropë, ndërsa ftojmë sidomos opozitën që mos t'i lënë peng qytetarët pa viza. Në kuvendin zgjedhur të ADK-s u zgjodhen organet drejtuese të partisë, Këshillit të Përgjithshëm dhe të Kryesisë. Një ekip i mjekëve nga Turqia kreu mbi 80 operacione në qendrën klinike universitare të Kosovës. Mirë po jo edhe pacientin me sëmundje të zemrës Ismet Krasniqin. Ankohet se nuk u operua për shkak se nuk u respektua radha e përcaktuar për operacion. Ismet Krasniqi, tash 48 orë, është përgatitur për operacion të zemrës nga mjekët e Turqisë. Mirë po, operimi i tij nuk do të kryhet, për shkak se mjekët nga Turqia tashmë janë larguar nga Kosova. Pe i pardjesh që nga si pa ushqim, pa se u duvë kemë nëjtë. Sot këmë posë më operu, rëjtë që janë orë para me shumë, janë operu. Sot dhe petë më operu. Tanë ti kanë 12 sati i ditë. E kënë operu, i kemi po. Kanë fërë doktora me ta. Edhe ata turqit i në shkua. Uarë doktori ka thonë, hej, u ndryshu o plani, s'ka operime më. Familia Krasniqi ankohet për mos respektim të radhës për operacion. Shtrohet pytja, si mundet dikush me i paren, jo një, po disa, kurse një pacient i cili është gati 3 muaj ditë, nuk mundet me ardhë në rënë. Ka qenë dje në rënë për operacion me një pacient tjetër, përshkak disa dështimeve gjatë operacionit kalium, o shty për sot, që do thotë sot kanë qenë në listë për operacion. Operacioni parë është bo, personi cili është bo, është orë më brenda ditës, është bo operacion, kurse vlau duke pritur, vjen një mjek kujdestar
i ri edhe thot, më vjen keq shumë, po turqit jon largue, jon shku në shtëpi, tha nuk ka operacion. Mund paramendoni çka do thot për një pacient, e sinomos për një familje cila është në stres. Edhe vëllai i tjetër i pacientit, Rasim Krasniqi, thot se ka dëgjuar personalisht telefonatat për intervenime, për futje në operacion të pacientëve të tjerë pa u respektuar radha. E përmendshin, domethënë bisedë direkte me zamen së ministrin e shëndetësisë, domethënë bisedë në telefon. Me ato fjallë si në regullo zavënës minister, e regullojmë zavënës minister e ato biseda. Si do të vinë në rend tjertë, pacienta tjertë, nëse përdorën lidhjet me zavënës minister, apo mështi përmeni tjertë, dhe më dhonë. Televizioni ynë gjatë ditës u përpoq të kontaktoj me zyrtar të qendrës klinike universitare të Kosovës dhe të Ministrisë Shëndëtsis, mirë po kontakti ishte i pamundur, për shkak se askush nuk përgjigjej thirrjeve telefonike. Sot ka nisur pjesa pranverore garave të Superligës Kosovës në futbol në kuadër të gjiros së 18, sot janë zhvilluar 4 takime dhe janë arritur këto rezultate. Feronike Elit Trepça 5-1, Besa Llapi 1-0, Ferizaj Prishtina 0-0, Hajvalia Liria 2-4. Dy takimet tjera të gjiros hapse të edicionit të pranverës zhvillohen të dielën për balen Gjilani Drita dhe Trepça 89 Drenica. Të dyja ndeshjet nisin orën 13. Tani do të ndjekim kronikën nga dy prej ballafaçimeve të sotme. Duket se eliminimin e kup ka bërë që Feronikeli të ketë qasje dukshëm më serioze në garën për titull të kampionit në Superligë. Skuadra nga Drenasi, përkundër disa mungesave, arriti të tregoj forcën e saj të vërtet, duke e mposhtur lehtë dhe bindshëm Trepçën, që vazhdon të mbjetet në pozitat e fundit në tabelë. Gjithçka nisi mirë për skuadrën Vendase, e cila kaloi në epërsi në minutën e 18, kur Labinot Osmani shënoi një gol të bukur për rezultatin 1-0. Në pjesën e parë, Feronikeli pati edhe disa raste të mira të cilat nuk i konkretizoi, duke lënë shënime të shumta në pjesën e dytë. Në minutën e 51, Vendasit e ngritën në 2-0 epërsinë e tyre me shënimin e Mendurim Hotit. Ndërkas në minutën e 68, e përsia e Feronikelit u rrit në 3-0. Autori golit kësaj radhe ishte Mark Milicaj. Në minutën e 77 edhe një shënim për Feronikelin. Mendurim Hoti gjen golin e dytë personal dhe e ngrit në 4-0 e përsin e Vendasve për ta konfirmuar kështu një fitore bindeset e kësaj skuadreje. 5 minuta para fundit, Feronikeli shënon edhe një herë. Pas asistimit të Lulzim Doshlakut, Yll Hoxha shënon golin e tij të parë në futbollin kosovar pas kthimit nga Shqipëria dhe të pestin për Feronikelin. Ndërkaq në minutën e 88, Enis Zabërgja i Trepçës realizon me kokë për të vendosur rezultatin përfundimtar të këtij ballafaçimi. Feronikeli 5, Trepça 1. Ndërkohë, përveç futbolistëve, edicionin pranverorë sot e kanë filluar edhe handbolistët. Takimi kryesor i xhiros së 15 të Superligës së handbollit po zhvillohet në Ferizaj ndërmjet Kastriotit e Prishtinës. Këtë ndeshje kompania mediale 21 po e transmeton drejt për drejt në televizionin 21+, prandaj do lidhemi drejt për drejt me kolegun Bajram Shala për të kuptuar detaje nga ky takim. Bajram, linja për ty. Mesatar të handbollit të Kosovës, e përzije skuadrës Ferizajas me 3 gola, 8-5, numër i vogël i publikut që ka ardhur për ta përcjellur këtë ballafaçim në pallatin e sportit Bill Clinton në Ferizaj. Në fakt Prishtina çmohet si favorite, por nuk po arrin të tregoj lojën që pritej. Në anën tjetër Kastrioti me lojë të shpejtë për kryesisht me kundërshtime ka arritur se të befasojë skuadrën nga kryeqyteti. Duhet dalluar Qendrim Ibrahimin që ka shënuar 5 gola për Kastriotin dhe që është figura kryesore e këtij avantazhi tek Kastriotit. Ndërkohë pam edhe një ndërhyrje të palejueshme dhe reagime të ashpra të bankës së rezervistëve të Kastriotit përkatësisht të trajnerit Burim Zaskoku. Drejtuar tashmë në trener Haji Musa, handbollisti i Kastriotit reagojnë tek delegati Isuf Mahmuti. Për atë vendim të gjyqtarëve Ilir Bytyçi, Suart Kasapi. Aksion i Prishtinës, kushtrim Kastrati. Nuk arrin as kësaj radhe të realizojnë handbollistët e Prishtinës. Do të përjashtohet me 2 minuta. Ishte kolegu Bajram Shala duke komentuar ndeshjen e handbollit ndërmjet Kastriotit e Prishtinës, e cila po zhvillohet në Ferizaj.
Këto e përfundoj magazinën informative 21 Live News. I falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.